Zoti Server, me shpalljen e pavarësisë së Kosovës, megjithatë kanë mbetur një numër pyetjesh pa përgjigje. Një prej tyre është, çfarë vlere ka rezoluta 1244 dhe cili është mandati UNMIK-ut? Well, I think 1244 is still in force because the only way of... Mendoj se rezoluta 1244 është ende në fuqi pasi e vetmja mënyrë për ta eliminuar atë do të ishte zëvendësimi i saj me një rezolutë tjetër të Këshillit të Sigurimit që s'është miratuar. Kjo rezolutë ka një numër aspekte shumë pozitive, për shembull nuk lejohet përdorimi i targave të paautorizuara nga OKB-ja, pra konsiderohet gabim përdorimi i targave serbe, të cilat i ekspozojnë serbët ndaj rreziqeve. Ekziston një përshtypje në Kosovë se rezultat 1244 dhe OKB-ja janë problematike, nuk mendoj ashtu. Nga ana tjetër, rezultat 1244 është ende në fuqi, por janë marrë vendime nga një numër vendesh të njohur Kosovën si shtet të pavarur. Kjo e ndryshon statusin e Kosovës së paku për mua si shtetas amerikan, pra si shtetas si një vendi që e ka njohur Kosovën. Kjo është shumë e rëndësishme. Ka një numër rezolutash të OKB-s që janë në fuqi në vendet e tjera sovrane, ka plot vende sovrane që ekzistojnë me kufizime mbi sovranitetin e tyre. Për shembull, Gjermania kishte një regjim me sovranitet të kufizuar për vite me radh pas luftës. Nuk ka asgjë të pazakonshme që të ekzistojnë disa kufizime. Këto kufizime mbi Kosovën që parashikohen në planin Atisari, rezolutën 1244, misionin e BE-s e tjerë, mund të jenë më të rënda se sa në shumë vende të tjera, por kjo bëhet me një arsye të caktuar dhe për këto arsye, kosovarët duhet të marrin përgjegjësinë mbi vete, si për shembull për trajtimin e serbëve në mars 2004 apo më njëherë pas ndërhyrjes së NATO-s. Në këtë periudhë, pra që do të kemi jo vetëm praninë e UNMIK-ut, por edhe të Bashkimit Evropian, a pritet të ketë ndërhyrje të mandateve dhe funksioneve të këtyre institucioneve në Kosovë? What Kosovo needs. Do të ketë përplasje autoritetesh. Kosova ka nevojë tani për një partneritet, pasi në disa aspekte qeveria e Prishtinës nuk mund të ushtrojë autoritetin e saj. Për shembull, do të ishte një katastrofë nëse Prishtina përpiqet të ushtrojë autoritet të plotë mbi pjesën veriore, pasi kjo do të sillte dhunë dhe luftë. BE-ja, OKB-ja, pra prania ndërkombëtare, duhet ta përmbushin këtë detyrë në vend të autoriteteve të Prishtinës, prandaj theksoi nevojën për partneritet. Do të doja që udhëheqja e Kosovës vetë të këmbgulte që BE-ja dhe prania civile ndërkombëtare të ushtrojë sovranitetin në veri të Kosovës, pasi nuk mund të bëhet drejt për drejt nga institucionet e Prishtinës. Në disa raste, ky partneritet do shfaqet në formë kufizimesh mbi autoritetin e Prishtinës, sidomos në rastin e shqyrtimit të çështjeve gjyqësore mbi krime ndëretnike. Për këto janë raste shumë të ralla, pra nuk bëhet fjalë për kufizime masive, pasi pjesa më e madhe e kompetencave qeverisë janë në duart e Prishtinës. Për fat e keq, shumë veta në Prishtinë nuk e kanë vënë re këtë fakt. Megjithatë shpresoj që prania ndërkombëtare të tregohet e mençur dhe rezervuar në ushtrimin e autoritetit të tyre. Duhet të tregohen shumë të kujdesshëm që të mos i mohojnë Kosovës mundësinë për të pjekur. Duhet t'i lejojmë udhëheqjes së Kosovës të bëjë gabimet e saj, jo gabime fatale, pasi nuk mund t'a lejojmë këtë, por ato autoritete që sapo kanë filluar të qeverisin bën gabime të shumta dhe duhet të lejohen të bëjnë këto gabime. Por nuk mund të lejojmë që të ketë, për shembull, gjykime të padrejta në gjykatat kosovare për arsye të përkatësisë etnike. Megjithatë, këto janë raste të ralla. Pjesa më e madhe e çështjeve do të jenë në duart e qeverisë së Kosovës. Në fakt, u bë thirrje autoriteteve të Kosovës të ushtrojnë kompetencat e tyre që kanë në duar. Të gjithë shqetësohen për veriun e Kosovës, por çfarë po bëhet me pjesën tjetër në jug të lumit Tiber? Çfarë po bëjnë për të qeverisur sa më mirë atë pjesë? Pikërisht këtu duhet të përqendrohen. Në Serbi do të mbahen zgjedhjet e përgjithshme më 11 maj, sipas përvojës kaluar, forcat politike serbe kanë zhvilluar fushat edhe në zonat serbe në Kosovë. A pritet që të zhvillohet përsëri pra një fushat e tillë zgjedhore dhe si mund të ndikojë kjo në atmosferën politike në Kosovë? I haven't read the constitution on this particular point, but or the Atisari plan, but look, Nuk jam i qartë mbi specifikat mbi këtë çështje në planin Atisari, por këtu në Shtetet e Bashkuara zhvillohen fushata zgjedhore për votime nga çdo vend i botës, pasi çdo vend i botës ka këtu diasporën e vet.
Shtetet e Bashkuara pranojnë dy shtetësinë dhe pranojnë dhe fushata për zgjedhjen e një presidenti të një vendi tjetër. Për mua është krejt e logjikshme. Serbet e Kosovës, besoj unë, kanë të drejtën të ruajnë shtetësinë serbe. Nëse janë shteta serbe, ata do të votojnë në Serbi. Por do të doja që të votojnë edhe në Kosovë, dhe duke lejuar atyre mundësinë të votojnë në zgjedhjet serbe, qeveria e Prishtinës u dërgon atyre një mesazh të qartë se kanë vend në Kosovë, se nuk janë të diskriminuar dhe se askush nuk do të mohojë të drejtat e tyre. Nuk do të çuditësha që pas 10 vjetësh, pjesëmarrja e tyre në zgjedhjet në Kosovë të jetë aktive dhe ata të votojnë ndoshta shumë më rrallë në Serbi. Udhëheqja në Kosovë ka përshëndetur dorëheqjen e kryeministrit serb Koshtunica si një shenjë se shpallja pavarësisë Kosovës po sjell ndryshime demokratike edhe në Beograd. A pritet në të vërtetë që të ketë ndryshime të tilla? Është plotësisht e mundshme që radikalet të vinë në pushtet. Ata kanë fituar në një numër zgjedhësh dhe nuk kanë pranuar të marrin pushtetin. Megjithatë, kanë vazhduar të mbajnë poste të rëndësishme në industrinë shtetërore, pra kanë pasur një ndikim të madh edhe nga shumë aspekte. Unë nuk dua të parashikoj rezultatet e zgjedhjeve, por pyetja e rëndësishme në këtë moment është çfarë do të bëjë qeveria e re serbe dhe si do të trajtojë çështjet që lidhen me Kosovën. Pra, a do ta kërkojë kjo qeveri një zgjidhje të menjëhershme të çështjes së Kosovës në mënyrë që të përqendrohet tek çështjet e interesit të saj parësor, që është integrimi evropian. Shpresoj që të shohim një qeveri të drejtuar qoftë nga Tadiç, Koshtunica apo edhe Nikolić, por e cila do t'i jap përparësi interesave të saj parësore për antarësim në Bashkimin Evropian dhe në të mirë të këtyre interesave ta zgjidhë çështjen e Kosovës përfundimisht, për të ulur shpenzimet serbe për pagimin e borxhit serb, për të paksuar fërkimet me perëndimin dhe për të rritur shanset e Serbisë për të bërë antare e Bashkimit Evropian. Zoti Server, ju faleminderit. It's my pleasure.